Sekretari Amerikan I Shtetit John Kerry thotë se Shtetet e Bashkuara dhe aleatët e tyre nuk duan që të kontrollojnë luftën civile të Sirisë nëse ndërmarrin goditjen ajrore të pritshme, por duan të mos lejojnë regjimin e presidentit Bashar al-Assad që të përdorë përsëri gazin mues. Ai shtoi se sulmi kimik I 21 gusht për cilin akuzohet qeveria siriane ka shkelur vijën e kuqe ndërkombëtare. Ndërkohë sekretari I jashtëm britanik Hague shprehu besimin për nevojën e një përgjigje të fortë ndaj përdorimit të armëve kimike në Siri, edhe pse Parlamenti britanik ka votuar kundër pjesëmarrjes në veprime ushtarake. Sekretari I Shtetit Kerry bëri komentet pasi u takua me homologët e Shteteve të Lidhjes Arabe në Paris për të diskutuar mbi krizën në Siri. Ai tha se administrata e presidentit Obama po I shpërndan videot që tregojnë sulmin për të bindur amerikanët dhe Kongresin që të mbështesin ndërhyrjen ushtarake. Zoti Kerry u takua me homologët e tij të Lidhjes Arabe, ndërsa Amerika dhe Franca vazhdojnë përpjekjet për krijimin e një koalicioni ndërkombëtar për nisjen e veprimeve ushtarake kundër regjimit sirian pas sulmit me armë kimike të 21 gushtit. Në Washington do të mbahen seanca të tjera me dyert të mbyllura lidhur me gjendjen në Siri, ku sekretari Kerry tha se do të marrë pjesë, ndërsa presidenti Obama do t'i drejtohet publikut amerikan të martën me argumentat për ndërhyrje ushtarake.